ke ndërruar të lëshikus. Ka ndodhë shumë gjëra, e kemi parë, nuk kemi qarru bëjmë, sepse ky është realiteti shqiptar i dhimshëm, këtu përzihet kryeministri, ministri brendshëm, por ajo që më shqetëson më shumë, se sa e kanë shtrolluar televizionet dhe unë nuk dua ta konsideroj fare sa më të ai, është një masë ekonomike, apo një reform që do të bëjë dera. Është të rëshëja, është edhe një strukturë e re që veritare. Për të shkuar për problemu, kam ftuar deputetin e Partisë Demokratike, të nderuarin, dhe se me shemi se me në studio, kam ftuar dhe një avokat të nderuar i ndam avokatin, Bastiar Rusin, se me në studio, unë të rëlloj direkt në ty i nderuar deputet, qështë të rëshëja, sepse nuk po mërë me shnezi, nuk po sjera. O ka një specialist që u thotë këtë dhe njerëz dhe teleshkuz dhe dy lafe, si tyja o s'ka fare. Tashi, me thëmë, për punë të rëshëja këtu në këtë shtetë, ka shumë më të mirë se unë, unë do ftoja disa që t'ja shkërën. Për shumë, zoti Mima, do t'ja shkërën të më të po unë për e thëmë e pesë fjallë. Të vëshëja, dhe më të që vlerat, taksa e vlerat shtumë, që është në të shtrirë në të gjithë sistemin, dhe e sot i që përjashtuar biznesi vogël, disa loj ka dhurit biznesi vogël, për të qënë sinqirë. Që se shkonë dhe ne i kafën të Iran, ju po të shifë një sot e kam të vëshëm. Po, edhe ne e marrë të orë. Për ditë, ka i të lomi. Kjo gjëtë do të shkoj, për shumë, ke dyqani zardëvateve, ke edhe të ke dyqani, si të fëshë, më i vogël i këpucve, i sandalëve, derin për... Bëhet fjalë, ke shqitësit, po i qujmë këto që ne i konsiderojmë ambulantë, në koptimi që i vinë atje, ke tregjet e zardëvateve, bëhet fjalë për atë 100-150 bizneset vogla. Të cilat derim sot janë nështru një takse minimale në një gjiro që ju ishte gjiro 5 milionës që që uaj. Tani këto dun të heqin dhe të janë nështru në të vëshës. Sigur këtu të ishim në i vënd nërmër, këtu zdo kisha se gjëtë keqe, se në fund fund presin atë biletën, gjithë qytetarët, atje është shkruaj për sa dhe marë i zoti i malit nga blerës dhe sa i shkruaj shtetit. Ja, po të shikosh atë, po të i vësh të mund që njërë dhe se shikojnë atë, edhe ka jo e kafe se shëndarë. E shëndarë, të vëshëja kjo kjo. Bon kafe e 990 lekë, për fjële vje 3, 15 i shkojnë shtetit dhe janë të ndamë, ose 90 lekë, 20% që i shkojnë shtetit. Tani këto duhet të fuzi në gjithë këtë masë madhe. Njërë është një volumë punë nga ana burokratike, i pa fundë kopë. E dyta, thashe, shumë për këtyre bizneseve, për efekt të rritjes, jo të rritjes, vendosjes të të vëshës, sepse presupozohet që teorikisht nuk rriten taksa, teorikisht, se kjo këj pagodhe i taks fix, thashe të pagodhe taksën për të vëshës që presupozohet që në i farë mënyre është ekuivalente. Mi për shfarë ndodhë gjatë ti procesi. Një për në parë do rriten shmimet, mesa dhe rrish do rriten, si mas një prologritje për afrët, nga 7-10%. Për një për qmimet janë emotive, njërëzit nuk para guptojnë këtë që do më thëmëte. Qmimet ku shkojnë për para, se të shërrejnë në 10%, edhe kur këthejnë mrapsh, nuk këthejnë më në 10%, këthejnë 5%. E një pa karburante të, ku shkojnë 1.800 lek, edhe presupëzojnë, a, që ka qenë për para 1.600, shkojnë 1.800, kur vjenë mrapsh, kur bje qmimi i naftë, se në rritën me justifikimi si në rrit nafta, kur këthejnë mrapsh, nuk këthejnë më 1.600, dhe 1.650, 1.700, sepse qmimet vetë vete kanë këtë narkese emotive, plus pasaj abuzimi i komercialisme i tërektarëve. E njëta që të ndodhe në këtë biznes e vojë, do rritet, ideja pasaj që pasit futet të vëshrejat, bëhet një proces normal, ja, nuk do bjerë, kjo që do rritë, kjo është efektin e negativ për qytetarët. E dyta, me mira punojës vejit, si tërektarë, biznesmenë, si për madhë, të vetë punësuar, bines do ishte fjalla, ma adapte për këtë kategori, pëse dhe me vetë punësuar, se ideja që biznes, ure, kjo është biznes, kjo nuk është fabrikante që prodhon fitim, kjo në fond të muaj prodhon një rogë për vetën e vetë, edhe për gruan, që e ndimon këtë dyqane atje, i zërëzëva. Një pjesë e këture biznes dhe mbëllën. Po të mbëllën, një të themën dhe mbëllën, sepse duke pagu qera, drita, tujnë, taksat lokale, se këto vazhdojnë, të taksat për tabelën, për... Atë duke ju shtu dhe këtë detyrimi që këtë... Do shtu dhe njeri që të mbajtë vëshërë, që të mbajtë të të bëjtë bilansë vjetarë, do të familje nuk e aktë. Nuk, këtë, këto do të bëllën. Edhe dhe një pjesë shqiptarëve do t'i këthejmë informalitetit në të zesë. Por që më po marë një dyqan që riparojnë mobilje,
çfarë them ti, mbato nga këto më të voglat, më kupton. Pucaret e vegjël. Ai vend që të rritesh i ke dyqani zyrtarisht i hap atje, do shkoj ta mbyllim, do marrë çantën e vegjël në dorë, do dalë punoj në të zezë. Do ky sot për sot, ky është procesi që do ndodhë. Dhe më e bukur e kësaj pune është që kjo pasaj hymë këtu kërë ekonomia e vërtet. Taksat ka një piramidë shumë, që këtu në majnë dohën ato kontributit e mdhej. Pasaj nga së gjenë fasha e kontributit të mesin për i shumë. Këto të gjësit e në 10 një vetë, që paguin pak taksat, që edhe që numërojnë, i kemi konsideru disa herë me emrat ndryshëm, jo VIP-e, jo tjere, jo taksat e pagusit e mdhej. Realiteti është që këto të vendi ndodhë në fund të kësaj piramide dhe përfajsoj 1.5% në rrasi më të mirë 2% të taksave që mbledhë shteti. Dhe më dhe në gjithë kjo zhurë do bëhe për mbledhë këtë 1% që në fund fare, një ose maksimumi 2%. Dhe më dhe në relativisht një gjë pa vlerë fare. Sepse ajo që... Atje ku mblidhet taksa e madhe, ku është brumi, dhe me thëmë, këtu nuk ndodh asgjë, është pa njëra gjë. Njëri sistem me vativ. Këtu do forcu kontroli, këtu do mbë, se këtu sigurisht që ne humin, minimalisht humin nga 1 miliard në vit, nga evazioni, minimalisht, pa thëmë, jam sigur që dhe më tepë, se ne mblidhet një se një 2.5, 2.6 nga sistemi i taksa. Dhe me thëmë, humin realisht një trenë. Dhe ne të shqipë shkojmë më marë me këtë fashën këtu të fundit fare. Kam frikën brapa kësaj të rëmujet madhe, ndodhen gjithë një të ide dhe Edi Ramës, koncesionar, aty në... Aty në... Aty banda... Banda e... Banda e financave, të cilët... Banda media si ka biznes. Kupto, të cilët do shkojnë me sigurit e japë me i koncesion, dhe duhe numrat më e sigur ne, po sistemojmë ka që mi. Aty, sepse në fakt, realiteti është merë një jenë me këtë 98% që është rëtësishë. Barën punë me këtë, këtyre zotërive për i vim një takë fikse, që edhe të kemë mundësi të kontribuojnë për bugjetin e shtetit, e dyta të jenë në sistemi statistikor të ekonomisë, sa njësë kemi punë, sa paguin kontributet, sa, në më dhe, si që duhet ekonomisë për pas një mishikim për gjithëshën për këtë punë, pasa hedit me. Kjo bët në rëmujën e madhe që ka hapë zotë i Rama për mandat në dytë. Që do të thotë? Në mandat në, avokat, ju kapë kjo sistemi apo një prejestuar në taksat dhe të vështës? Ne, ne paguajmë të vështë. E paguajmë? Ne, kemi paguajt regulisht, që në zëllë e shërbimi dhe pa kese pra që mojmë nga klienti, nga kese që ne shërbimë subjekteve për kalcër, kemi 20% që që paguajmë. Në të në drejtën, formalisht janë të rëndura, e tha, drejtë nësor janë të rëndura, se edhe avokatët edhe profesionat e lira të shërbimeve që kemi ne përfshi dhe noteret, kanë si të është përbër një pjesë jo të vogër të armatës që më shumë janë të papunë se sa kam punë, është një kontingent shumë i vogër që ka gjetur vetën në këtë lloj konkurence, që hajë është shoqëria shqiptare që në 3 milion e gjysë sa mund t'jenë këtu, shumë pak janë ata që kanë probleme me drejtsin dhe që afrohen për konsulensi juridike sferës tonë. Por do toja që ashtu si që janë gjithë sistemin pjesën tjetër të taksa paguzve, të biznesit vogër ku futët edhe profesioni i avokatit, kanë ata që, si të thosh, janë të rënduar në sistemin e taksave. Janë të rënduar një pjesë madhe pra ajonët, duke mos qenë se nuk përballojnë dot sistemin e taksimit pra dhe të pagesave, nuk regjistrojnë fare, nuk shkojnë të regjistrojnë dhe punojnë në atë formën, ku të kapin në i punë në të zesë që qërë, në i formalitet. Po da është asistent, zyra të asistent. Po, vazhdojnë të strategia Ramës ose të kajo? Për të shfa, kjo njëri duke përdash me gjithë një justifikim për mandatin e dytë. Se të që ka marrë vota pa shumë, pa e sapë, dhe kjo që bëjmë gjithë të pushtet që ka. Si do të justifikoj që zbërja zgjë gjatë 4 vjetëve, atëherë një pjesë justifikohet sepse ky i kishte armiq mbrëmë do se jina këto. Ta shi këto eliminon të armiq të mbrëmë. Vëllë ka marrë për e sapë. Qëfar të bëjë këtë gjëtërej? Gjëtërej s'ka këtë. As rrugë, as fabrika, as investime të. Atëherë bëhet gjithë kjo zhurmë që këtu të shi, por kemi me gjithmen një rifilim. Jo fillim tri, por rifilim.
Dhe ku do fillojnë me qëtë? Ashtë i kjo administratën, fa po e bëjtë re. Fa kjo po heqë ato, kjo po heqë ato që ishin të lësë i, sa do vejtë dhe atjera, të cilët do të vinë më të babzit dhe më grykës sa ato që ishin. Pse? Ato që ishin duke lejtë 4 vjetë, atje më pësumë një qëka. Pa pësumë një 4 letërë, pak të në, këpto. Se ato një randë ishin, po më pësumë 4 letërë. Se duke lejtë atje 4 vjetë, jo i drejtori, jo i shepë, më pësumë një qëka. Do shë nga ja të fmaja e parë, shpëtun, të shikë të të rritë që do vinë, të shikë duke me mësu dhe këtyre 4 letërë. Se a dhe këto s'dina si gjë, këto të fanatik partije janë dhe këto, tifos partije. Vim me të mbushur me urejtjen që si kanë marrë këto para për i që marrë ato tjere, vim me tafman që do të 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 tasi i kosit tafa që thotë kjo ka, e kam vetëm këto lugën të një, dhe tjeni sigur të më vetë vjeke që e them që në punë si vjetër që jam dhe më thonë, që e njofë në punësin edhe një, që do të bëjnë hatanë. Do të një administratë shumë ma e keqë sa ajo që ishte deri djetë. Edhe shumë, shumë herë ma e keqë se sa ajo që ishte në kodë për dësë. Kjo është një fatkesi për vëndë. Po kjo e bënë këtë punë, thashe që të kryo i delë që të shqipë për fillon një epokër, do ndodhë i gjëra të rëndësishme. Në këtë mes bëhet edhe përzierja e qeverisë, dhe me thonë, heqim ca ministra këtu, vejmë sa tje, në fakt po të shofë është ata reshtin që është atje. Më braba foltorës parlamentit, janë po tjetë në fityrë. Nuk ka të, vetëm që ishin, 15 miq të kryeministrit, dhe janë 4-5 miq, e kanë gjetë vetëm 10 miq të kryeministrit, asë gjë më të e pas kanë ndryshuarit. Që njerëzit janë po ato, e është zënë më shumë pushtet atyre që të regunë më shumë besigëri, e atë kanë bërë më shumë për muajnë brënda zyreve shtetit, që do të thotë, shqiptarë të presin të një, dhe besoj që e kanë kuptu, edhe nja 3-6 muaj tjerë, deri sa të mbyllen rregullore, të mbrohen drejtorë deri, të dalin vendimet e këshillit ministrave, të bëhen ligjet që do korrigjojnë njëra tjetrën, edhe të shikoni që shumë nga këto sisteme, sidomos ato çështjet sociale, këto do ta vuajnë këtë punë. Kush do t'i kalojnë kompetencat, kush do t'i shpërndaj, do metëm, jo pensionet nuk ka një sistem, ka një sistem unik pensionet, po ndihma ekonomike, kompensimi i papunësisë, të gjithë kjo lloj sfere, do të thonë e cila rregullohet për çak ministrisë punës, e cila siguron më tani, që e ka shpërndar këtë çak ministrisë shëndetësisë, çak financave, as ato vetë se din ç'do të bëhet. Do të thonë shumë nga këto punë që të shtetit që kishin gjetur një lloj tradite atje, ky i shpërndau i ka bërë si mas mënyrës vetë mëndjes vetë, sepse nuk e kupton dhe që rëndësi i kanë këto mekanizma për shtetit. Edhe ka sa ju ato që si mas mëndjes vetë i duke në rëndësishme, për shumë ka sa ju, ministria thotë pa portofoli për biznesin, e gjithë do më thëmë, si që kuptimi ka, që biznesi dash ka një ministrim vere që do të kujdes, ka do më thëmë që s'kanë qenë kujdes dhe i tani për biznesin. Ose këtu që këtu do t'i vej një ndërmjetës ati që do jetë një gjobagji tjetër, si për atyre që ishin, ati ishtë ove i halk tjetër, që kur t'i dojë i thërret, i bën, i rikaton, i bën presion, ose aty më brënda kësaj ministrija, si këtu ishte. Për i, do t'i bëjnë të gjitha, këptoti se nuk kam pani i shtetë botës që na pas ka ministri për biznesin, vetëm, për mi biznesi pas ka gjetë një mbrojtje dhe avokat, si që thotë kërë. Po mundore, që të bëjmë, bëjmë një ministri për sindikatat. Vetëm kjo do mjafton të për të kuptu që kërë s'ka asinoj lidhe me sens në shtetit. Këto e në institucionit janë do tri partitizme, i ka gjithë bota. Ka në parlament, komisioni ekonomisë dhe punët, mrena ministrisë punët, ndodhët bordi tri partitizmi. Bordi i pensioneve është bordi tripartitizmi që kam i kra punë dhënë si sindikatët dhe qeverinë mes. Dhe përëm të gjitha këto ishën të lidhër, konkordoheshin atje, brënda ministrisë punë. Gjithë botën marveshët sindikaliste lidhën brënda ministrisë punës, si për marshit në i kra, sindikatët në kra tjetër, qeveria, rinë mesë, këptori. Këto ishë duku, edhe të risa jo një, atje ka vu një migesht vetë në atje, që kjo do meret me biznesin, me parat me një. Edhe, dhe më dhëmë, ky pos ajo një shtetë që pas asaj që ka në mëndjën e vetë, që ka në kokë të vetë ky, edhe bërë gjithë këtë rëmuj, të cilën ku shdoj që të vi pas tit, do t'i duhe dhe i herë të ribërë, këtë, në dhe resët këtë, a puqë ministri që s'kanë lidhe i fara me njëra tjetë, edhe, të thash, do të bëjë gjëja reforma administrative, që reforma, për ky ishe kërë ministri, që reforma, që ndë e një, këto që vuri vetë.
Kjo vetë kjo vori këto. Njerëz që në këtë mes kjo do të lejë vetëm një gjurmë të madhe, që po fillon një kohë e re grivume, dhe po kryqë. A që i kryqë 4 vjetër? Që një shqiptarë besoj që do të kuptojnë këtë rrallë, s'ka që gënjenë ma, vetë shumë si që finë gjithë ma e po bëjtë budolej prapë, kuptojnë, por besoj që nuk do ma, kryqë ka gjithë pushtetit, do të konsumoj, me marrit e vetë, si që bërë herën e parë, s'do bëjë si punë, do më edhe 10 mijë të vetë ato, do bëjnë milionerë dhe kjo më bërë. Kisha këtë mendim që ekzekutivi është futë në një ngërë dhe një vakum shumë të matë legislativë. Sepse normalisht rezultati i zgjedhjeve ishte nga 23 qershori, dhe në momentin sa u shpalos qeveria e re dhe programin qeverisjes, mungon të e gjë e para që duhet shbërë në funksion të kësaj qeverie të re, mi fjallë dhe ndryshimeve dhe thjeshtimit të disa ministrive edhe përthitje, si që bëhë të Ministria Financave, bëhë gati me tre digastere. Që është krete pa kuptim, por ta mojmë të mirëqenë se vërtet bërë një reformë nga pikpamja e shkutimit së për efekt burokratisë ose për nëzje një administratë në funksionale publike. Atere, kush janë pra të gjitha këto ndryshime që janë bërë, mund të prekin bit 20-50 ligje, pra që janë legislacionit mbrenshme, mënyrë si funksionon shteti. Dhe duke qenë se nuk i ka parapri reforma legislative, asaj që quhet reforma qeverisë, e thashëm bukur deputeti, që këtu në rastin konkret kemi të bëjmë, pra nuk kemi një ndryshim nga një majoranë tek tjetra, nuk kemi një strukturim tri politik, po kemi një vazhdimësi të pushtetit nga një mandat tek tjetri. Dhe kjo tregon që, me thënë të drejtën që kryeministri jon, pra zoti Rama, që ka dhe këshilltar të dobët nga pikpamja juridike. Duhet të japin informacione dhe duhet të kishte parapri një paket që sot të mos ngelesh në të situatë ku ndodhët sot shteti, pra funksionimi ekzekutivi. Se ka shkuar deri atje sa jepën dorëheqje, pra drejtor, ose drejtor të drejtorive të përgjithshme, dhe ndryshon struktura dhe gjithë plani i masave që duhet vinë, mënyrë se si do të funksionojë, si do rregullohet ky funksionim pra i shtetit i në punët dhe publik, dhe administratës e këtyre drejtorive dhe nuk ka ligjin pra përpara që të ndryshoj dhe cili do tjetë ligji pra ku do preken këto dhe qa ndryshesa është do ketë për të funksionuar shteti dhe s'mund të bësh VKM pa ndryshuar ligji sepse VKM të janë akte që dalin e bazin në njërë që është e para do tjetë një trajtimi këtyre ligjive dhe miratimi këtë paketë në parlament që akoma nuk është në dritën e fushpamjet. Inderuar deputet, shkurt, do kemi krizë apo çfarë do kemi? Që unë thamë që ne nga anë e si uzinan krizë jemi. Shumë që mi po këtë gjendje e Shqipërisë, një gjendje permanent e krizë, si me thonë është mësu me gata dhe gati e konsideronë si normalitetë. Shqiptarë, dhe me thonë, ne mendojmë që edhe që mund jetohet. Edhe në fakt, nuk është që nuk ka jetu Shqipëria gjatë tyre 27 vjetëve me periudat tila. Unë mendova që një fitore ka që madhe, sa që ishe kjo e këtit, për te abuzimeve që janë bërë, me pare droge e kësi gjërë, do t'i shërbende për pas një vizion të ndryshëm për t'i qeverin gjërë. Dhe me thëmë, një vizion dhe me thëmë të një riu i cili bërë të më i vendosër për punë të shtetit, dhe jo të vazhdojt propagandën si një vazhdojnë kërë nga mjesi, deri në darkë. Kjo vazhdojnë, sigurisht në zjedhje permanente kjo, dhe vazhdojnë të gënjej nga mëngjesi deri në darkë, flasin nga mëngjesi deri në darkë, pa bërë si punë, gjithime shpresën që kjo loj formule funksionon, që në fakt edhe funksionoj pjesërisht, pa bërë si kjo të marrës, vazhdojsh marrës, po të njëtë atë voto, dhe kjo është një gjë, shumë e çuditshme kjo punë, por me gjithatë ndodhi. Të shi kjo, tani s'ka më justifikim e para punës, për ato që po bënë, e dyta unë besoj që edhe shqiptarë da kuptoj që këto pengesat kjo sa jonë vetës, shka asku që përdo. E treta në dërkomtarët, besoj që e kanë kuptu se kush është kjo, kush është grubi i këtit, edhe kanë fillu të jamin sinjallet e para që po e rrëthojnë në e farmën e me, që po e vëzhgojnë, që po e përgjojnë, mi po kjo nuk është se mu personalisht mjep një knajsit madhe që po i shof fundin këtit, sepse kjo është një dëmë edhe për Shqipërinë. Shqipëria për mbetet mbrapa, humë vite në këtë mes, humë kapacitetin njerëzore, të ri që po higin, administrat që zdo në punoj, administrat që
nuk ka nevojë të korruptohet, hyn e korruptuar. Se hyn me mentalitetin për të korruptuar, domethënë pse po shkojmë punë shtetit, po shkojmë se këtu fitohet, atje fitohet, domethënë çim princip. Hyn në administrati, hyn bilesh me gjithë bandën që të rrethon ty, me atë që të ka më shtet, me atë që të ka çu, në atë vend për drejtore për ashtu, domethënë ti çukur hyn, e hyn i korruptuar. Edhe po ti shohësh edhe ato personazhe tash që vjen drejtor për gjithshme në ato funksionet e larta, do ta shihni që janë pjesë grupesh, klanesh, bizneses, të cilët si thosh, çojnë përfaqësues të njerëzve të cilët i çojnë atje thotë, di çka ti hik ti ka zyra se ndaj mbyll ti letrat. Edhe ti je pjesë e jona. Domethënë ky ka bërë një shtet kaq klientelist nuk ka qenë asnjëherë. Domethënë kaq klientelist nuk ka qenë asnjëherë, e ka bërë edhe krajnor bilës. Vjezor me thonë, nuk është se ato tjere të redi, qemi jërë të dominojë një fshat i vogël si Tropoja u bënë, shumë, shumë, në punë, një fshat i vogël si Skrapar, u bënë, shumë, jo Vlora, po dalin 2-3 fshatre që nga tje bregut, po ta kërmoj gjysë më administratë, na del nga bregut gjithë, të nga cikur, të gjithë të mënqërit e Shqipërisë, të gjithë të mënqërit e Shqipërisë, na pas kanë qenë atje të mënë, sa doj mënqër tjetë këj midis Londrës kështë qenë këj fshati, i tyre nuk më prodhote gjithë drejtëllusit e Shqipërisë, se shtorbi mënqërit që ndodhë në Shqipëri. Më thonë, unë më ndohë, kisha shpresë që kjoj, gjoja si djallë qyteti, se mirë ato tjere të vini nga provinsat, mund të vonin kompleksit, e originës vetë për kjoj, që kompleksit u, shka për një shmarë. Të më thonë që këto janë njërës që i kanë hyë në punë të shtetit, asë për të kontribu fara për Shqipërinë të thjesht, për të grabit, dhe marrë një punë. Turë për shpërta thonë, dhe më thonë, se po flasim për vëndin tonë, po flasim për shefat e shtetit shqiptar, po kjoj është realiteti dhe po në shovim për ditë, dhe që është më një keqe dhe më turpshëm për ne gjithë. Kjo është një realitet që nuk e zbulojmë ne vetë, ne bëjmë sigur se shope. Mbreti është lagurisht, jo asa robet bugra themi. Po herën pas here, me që kemi të pru dhe me fshinjë tonë, edhe me të huajt, e zbulojnë ato. Edhe atëherë e kuptojmë që ky vend është pa brek. Turpshëm për të thënë, e këtë është. Falim dhe. Këmi e apsit shkutër uzitare dhe vazhdem të këtë. Falim dhe. Argeno, lider në mobilim. Arredon stupi, bare, restorante, shkolla, qerdhe, hotele dhe ambjente të jashtme. Tipari ndalues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitekturë, si dhe zbatim e mundim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali e Malë të Zi. Ardeno, arti mobilimit. E keni dëgjuar? Faturat e energjisë elektrike mund t'i paguani pa humbur kohë. Me zero komision në çdo agjenci Unionet Western Union. Dhe jo vetëm, mund të verifikoni online pagesën e bërë, apo të informoni mbi detyrimet e prapambetura dhe kamat bonetat, në çdo orë të ditës, çdo ditë të javës. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo pran jush. Luksi nuk është më një ëndër. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuar me një koncept ultramodern. Çfarë prelicini të përgatitin?
Apartamente 2+1, 2+1 dhe garsonjere, të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje ftohje dhe me ogjak. Dyqane, kafe bare, restorante, parkim, parklojrash për fëmijë, pishinë e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, si luksi në jetën tuaj. Jam përballë me avokat Bafter Rusi, me këtë avokat që unë i kam thënë fjalët e mia, vazhdoj të them, është avokat i njerëzve në hall të madh në jetë. Avokati unë do të vazhdoj me ty duke u fokusuar te kjo reformë ndërtesi. Është folur shumë, është folur se do bëhet çudi e madhe. Cili është kundërshtimi jot? Realisht, është një term i konsumuar pas zgjedhjeve të qeshorit vitit 2013. Ndoshta mund të ishte vonuar reforma ndrejtësie nga pikpamja e parimit edhe arsyes se pse duhet bërë kjo reformë ndrejtësie. Dhe fatkeqësisht, megjithëse u konsumuan në terminologjinë politike dhe shoqërore, emri reformës nuk ka ecur me hapin edhe në nivelin ku duhet ishte reforma sot. Kuptohet që këtu ka pas shumë përplasje, shumë mosbindje të grupeve të caktuara apo të pasaj që quhet klasa politike shqiptare, ku efektivisht nuk është vetëm majoranta, po janë edhe aktorët dhe faktorët që e politikë, por do të thoja që situata në cilën ndodhet sot sistemi i drejtësi vlen shumë të dëshiruar dhe është një gjendje tepër të mjeruar. Sepse i ngjan një qoftë do të bëjmë një krahasim metaforik, i ngjan një goditur që merr një traumë edhe presim që t'jap të njëjtën arsye dhe të ketë të njëjtën fuqi dhe energji fizike dhe mendore për që një njëri pra, para se sa të ndodhë të kënë jarja apo kjo fatkeqësi. Dhe realisht, kjo zgjatje e ka futur një turbulencë dhe një gjendje shoku në drejtësinë shqiptare. Ne, pavarësisht se dikush, fjalë nengjet e bobekta të njerëz dhe mund thonë që ndoshta sistemit avokatis, pra institucionit mbrojtjes që është si aktor i sistemit drejtësisë, se ka rolin e vetë në këtë sistem, i intereson kjo gjendje amullie ose kjo gjendje si thua kështu trusnie që është futur dhe ku është katandis sistemi i drejtësisë sot, por fakt nuk është ashtu. Në qoftë se flasim për një shërbim të kualifikuar të karakterit të avokatisë, pra të shërbesave që afron avokatia, avokati që është vërtet në nivelin optimum të mundshëm për dhënë të lloj shërbimesh në gjithë çështjet dhe aspektin e shërbimeve që ka avokatia, që nga çështjet e kriminale, po kështu tek problemet e pronave, tek administrative, tek civile të tjera, tek familjare, i duhet një sistem dhe një drejtësi efektive, dhe jo një drejtësi pra në thojza që funksionon, po një drejtësi që vërtet e vend pikën mbi në emër të drejtës të ligjit, të kushtetutës dhe të pjesës tjetër ku ne interferojmë si që është Konventa Europiane dhe sistemi tjetër i kontrolit dhe kriti që është pra. Pse e shikon me skepticizm këtë reformë në drejtësi? E shikon me skepticizm i dashtur edhe për një arsye tjetër. Ne sot po flasim për fenomene që janë shumë të rëndice dhe shokuse në Shqipëri. Pra, nëse e vërtet ishte një ngjarje 2016 që nuk kishte nevojë pavarësisht mënyrës se si e trumbetonte pjesa e opozitës, pra pjesa tjetër që kërkonte dhe synonte pushtetin, ishte diçka e njohur dhe kudo ndodhur dhe gjithë pranuar, pra çështja e kanabizimit. Të bëm përshtypje që një hetim i bërë nga antimafia, pra nga pjesa e prokurisë italiane, nga një qytet, nga Catania, nga Italia, se një person ose të dhënë për një grup trafikantë shqiptar, dalin ngjarje mjaft rëndice dhe fillesa e kësaj ngjarje, pra ashtu si nuk mund të themi ne se kishim DNA për këtë, se do të ishin të kishin paraprirë si të mos shërbimi inteligjent dhe strukturat specializuara të agjensisë. Po thua që para një viti pas ka qenë Misha Ajazi, me detaj. Po, nuk kemi parë gjë, pra duhet të hedhë këtë bombë në tregun e shoqërisë apo të ndërkombëtarëve
shteti italian, pra pjesa e prokurisë të shtetit italian, dhe të vjetë në djeni opinioni publik shqiptar, qoftë edhe opozita. Duhet them që kjo ka të bëj, ajo elementi parë që diferencohet është që kemi të bëjmë në tetoj në vitit 2013, përsa po është ngritur qeveria, në mandatin e parë, dhe flitet për shumë amaramente. Elementi tjetër shumë i rëndësishëm është që vim të ajo që ishte pra që u quajt, jo vetëm për element kështu, për ta trajtu në bombën mediatike, pra që kanabizimi Shqipëris, për që diçka që ndodhi, në fakt. Dhe dish që këtu e u thiqte një person. Dhe kriministri, i sotëm dhe jasaj kohë, pra që ishte në detyrë, pavarësisht se ndoshta dhe miqt më të afërt, dhe ato që dëshironin vërtet, që duan një Shqipëri të fortë dhe një shtet të fortë, që të qeverisë me norma dhe në rendin demokratik, jam i bindur që kur ja kanë thënë nuk e ka pranuar kur që ish ministrin e mbrenshëm, pra ta kishte në krye të këtij procesi, kur këtë e thonin gjithë, e thonin që nga njerëzit e thjeshtë dhe ato punëtorët që shërbenin në këto parcelat, ku ishte mbjellë ashashi e dinin që vinin njerëz të tjerë dhe prapa këtyre që vinin u thiqeshin si kapo, ishte mbrojtja e shefave e komisarëve të policisë. Komisarët nga koni makina, ishin ministra, ishin drejtorë të mëdhenj. Halka kryesore, pra piramida ose pjesa e servri që drejton të gjithë këto, ishte tek kreu i ministrisë së rendit. Është shumë e rrimshme. Është shumë e rrimshme, por të si të bëjmë një lidhje tjetër. Kush do t'i gjykojë këto? Në situatë kur drejtësia pra ndodhet në reanimacion. A do t'jenë gjenje këto gjyqtarë që traumatizuar dhe a do t'jenë pjesë, pra e pjesa e shëndosh që në qofse do të mëjmë një operacion që do ndërhyet për të pastruar plagët dhe kuj do t'i bing këto për të gjykuar. Këto është një pikpyetje shumë e madhe. Ndoshta me të drejtë kur zoja kupton që këtë lloj procesi të reformës luftës ku deprimit të organizuar dhe reformës në drejtësi u theqe shtetet e bashkurat Amerikës në përmjet përfajtësusit tyre që ndodhe në Shqipëri, për është në një dilemë shumë të madhe dhe një pikpyetje se kush do t'i bëjë këtë gjyqje, kush do t'i nxjerrë këto në bankën e të akuzuarve. Që nga miratimi një urdhër aresti dhe gjithë procedurën do t'a ndjek pra organi i ndjekjes penale dhe pjesa tjetër pra me ndryshimin që është bërë kodit procedurës penale do shkrin tek gjyqtarët e hetimit para prakë. A do jenë gjenje këto që të kenë atë kurajë dhe ambicje, kur efektivisht sot është baltosur drejtësia, dhe ndodhet në një kënet dhe që më zorë po merë frymë. Kjo është pastaj ajo që të bënë pesimist dhe do thush që po bërë reforma në drejtësi, akoma nuk është ngritë spagu, pra prokuroria speciale dhe gjykata speciale. Duke ditur se këto që janë sot, pra që kanë emrin prokuroria krimeve të rënda dhe gjykata krimeve të rënda, lere janë se një pjesë ka tapë dhe tapë, por efektivisht dodhen në të njëjtin shtrat në reanimacion dhe nuk marrin dot frymë dhe nuk e din nëse si do të jetë, a do transplantohen një pjesë prej tyre, do jenë pjesë e këtij sistemi tek struktura e re apo do të anashkalojnë, do pastrohen. Shkojmë tek vetingu. Shqyrë që mirë atu paketa ligjore për vetingu. Akoma më ndohet se nuk është futur, nuk ka një adresë ku do të kesh zyrat, nuk dihet infrastruktura. Diskutohet për buxheti, ku këto du t'jen elementet e parë që du t'ishin trajtuar, pra që ditën e parë parlamentit ishte mbledhur për këtë, pra që të futesh në eficiencë, pra struktura e Komisionit Vendingut. Janë persona që kanë kandiduar pra për qenë në këshillin e lartë të emërimit prokurorëve dhe të gjyqtarëve. Do kalojnë në sitën e parë këto kandidat dhe do shifet nëse do jenë denjë, do të kapërcen të shkallë për të shkuar të për kualifikimin, për shkutje, votimin, pasen në basë të kriterive që janë përcaktuar për të përzjedhë këto, atëherë temi ne që ja qarë ku është këtë ndisë politika nga një anë dele plagosën nga kjo, unë nuk mund të them që pavarësisht se kemi të bëjmë me përgjime për faktet, ku e thotë kryeministri që janë shoku se nga biseta të kryeministri. Nuk është mangdo. Këta ishin persona shumë të njohur të ministrit dhe kishte shitur makinën. Ka vazhduar një ministri, Nuk është ministri linear. Është bërë shumë publike problemi me makinën dhe ndoshta më drejt që kanë ngritë zërin në atë kohë që jo të gjithë pranonin këtë, po do them diçka tjetër që është e rëndësishme. Italia mund të jetë ndër vendet unikale në planet, pra në botë që shumë ka qenë në sistemin e përgjimit, vetë mjeteve që ka përdorur për përgjimin
Në temë që ata kaluar edhe shteteve më të zhvilluara se sa vetë nivelli që është sot shteti italian. Dhe këtu ka bërë një hop shumë të madh për sa I përket zbulimit dhe luftës parandaluese dhe zbulimit dhe nxjerrjes në mbanken e të akuzuarve të elementëve të inkriminuar. Në mënyrë të veçantë që kanë bërë me sistemin më të kualifikuar të krimit, siç është mafia që efektivisht sot e ka marrë emrin në qoftë se flasi për 2-3 shtete ku mafia është organizuar në formën më të lartë sa e ndodhet edhe brenda shtetit italian. Ashtu siç dim nga historia e zhvillimit të shteti që janë goditur mafia për ka arrit që të godasë edhe shtetin apo të fusë në dorë edhe strukturat të veçanta të pjesës sistemit drejtësisë apo edhe të ndeshkojnë momentin që ato nuk kanë qenë pjesë apo kanë dalë nga kuadratit dhe kontrolit tyre. Dhe kjo ka bërë ndosha që strukturat e specializuara të këtij shteti dhe të hetimi, pra dhe të parandalimi që të ngrenin nivelin më të lartë pra sistemin e përgjimit. Por, unë do të ndalem pak të abuzimi që ka kjo pjesë. Në gjithë juridikcionin dhe ato që quhet si thosh mënyra se si organizohet dhe si hetohet për të shkuar tek prova, gjithmonë përgjimi është si thosh element për të shkuar mjet për kërkimin e mjetit. Është mjet dhe nuk mund të themi që vërtet doli një përgjim që është shumë tronditës, por kjo shkon në variant, shkon në uniton me shumë elemente tjerë për këtë figurë, që efektivisht Zoti Rama ka mbajtur një kosto dhe një faturë shumë të lartë edhe në kohën kur e kishte në ndërtimin. Po ta kishim shitur unë ti një makinë në këtë formë që ka qenë çemi tani sot ishim në burg. I lëm të tjera, do nuk po merrem me të tjera. Nuk po merrem me dialogun e tyre. Kjo është abuzimi I madh në pushtetin, pa shku tek elementi tjetër që është e pafashme, pastaj nuk është rasti që ka ndodhur vetëm tek ne, se ka ndodhur edhe në vende tjera shumë të zhvilluara që të bëhet pjesë apo si thua që ti hap rrugën dhe ta bëj autostradë për krimin e organizuar apo për një grup të caktuar, pra të një familje apo të një fisje, po aq më tepër ku ka edhe lidhje të karakterit të gjatë të shtyllës vertebrale, pra të gelit që është jo e pafashme, po është më thënë drejtën e ven në pikpyetje shumë të madhe pra. Kur vë punë parë ti ishte ministër, është shumë e dikë. Kjo është kjo çështë. Është pastaj kjo është abuzim se thua tani që ky ishte ndërmjetës e ishte ai që hapi rrugën e tjetë. Kto drejtësia do të thot fjalën e vet. Por po nuk është punë drejtësie, është punë morali politik, është punë bindje brendshme. Ai ka vrar moralin politik, ka vrar bindjen e brendshme të njerëzve, pastaj ajo drejtësisht ne dimë se si ecën. Mi bëj konkluzionet e tërë kësa I shtam indërur avokat për të mbëllur e këtë interes. Do të thëja që politika e sotme, ku sem politika, pra, është, nuk është jashtë vëmendjes dhe ka një peshë shumë madhe dhe pjesa opozitës. Duhet të vendë kishtin të plaga atje ku dhemë dhe kur në konë sot shëqiria dhe kombi shqiptarë. Një orë më parë duhet të vejnë eficiencë strukturat, që të hecë me reforma në drejtësi. Nëse nuk do të hecë dhe të paraprit reforma në drejtësi, është e kotë, nëse nuk do të kemi një spak, pra prokurisë speciale dhe gjykatë speciale, që të marë dhe të provoj dhe të qojnë bankën e të akuzuar dhe të korruptuarit dhe ato që janë të lidhur aq më tepër, pra pjesën e pushtetit politik të lidhur me krimin organizuar, dhe në qofë se nuk do tjetë kjoj pastrim, pra që dalë I shëndosh nga reanimacionit, trupa dhe sistemi drejtësisë, nuk do të ketë zhvillim, nuk do të ketë progres dhe nuk do të ketë do kalojm të bëjmë gjithmonë lodra fjalësh, do bëjmë politikë dhe nuk do ketë vepra konkrete, pra që njerëzit të ngrohen dhe ndërkombëtarët ta shohin që ne vërtet morëm një ftesë dhe ftesa është e tillë që ikim nga një kurs për të shkuar drejt një kursi tjetër që ora e fundit dhe sekondi I alarmit tani nuk ndalet si gjeta. Falënderoj që fikse në studio. Falënderoj. Këndëruar të diskutojmë në studio me avokatin e ndërruar Vlasin Rusi, I cili ka një këndvështrim krejt original për reformën e drejtësisë. Nëse shkrohet urgjent spaku apo organizmat e tjera të gjykimit special, përsëri kjo gjendje do të vazhdojë. Ndërsa kemi shumë të vështirë të dalim nga kolaps. Faleminderit për momentin.